Ka qenë ora 11, kur personat pa njohur, pa identifikuar, kanë hyrë në një banes në cilën jetonin dy të moshuar këtu në fshatin Kuq. Kanë ushtruar dhunë ndaj tyre. Plaku, me sa mësohet, ka dëmtime të rënda, duke humbur dhe njërin vesh, ndërkaq e moshuara ndodhet në gjendje të rëndë për jetën në spitalin rajonal të Shkodrës. Policia është vënë në veprim për të zbuluar se cilët janë autorët, që fillimisht dyshohet se ka qenë një grabitje, por që ka rezultuar edhe me dëmtimin e të moshuarve. Ngjarja ka ndodhur në fshatin Kuq të Shkodrës në mes të ditës. Kanë qenë fëmijët të cilët kanë dëgjuar britmat e të moshuarve dhe më pas kanë bërë njoftimin e policisë. Dy të moshuarit, Fadil Shahini, 84 vjeç dhe Sibe Shahini, 80 vjeç, janë dërguar në spitalin e Shkodrës për mjekim të plagëve të marra. Nga sa mësohet, personat në fjalë pasi kanë hyrë në shtëpi kanë goditur disa herë të moshuarit, duke mos u mjaftuar me kaq, ata kanë shkuar më tej duke i prerë njërin vesh. Kryeplaku i fshatit Kuq, Kujtim Toka, shprehet se deri më tani ngjarje të tilla në këtë zonë nuk kanë ndodhur, ndërsa sqaron se dy të moshuarit kanë pasur plagë të rënda në kokë. Një kjo rast sot ka shoku gjithë fshatin me fjalë gjithë banorët e fshatit, sidomos ta kuqishit që janë të afër. Unë jam gjen të punu te shtëpia, më kanë njoftuar këta kuqishit të dëmtuarit, edhe sa ka ardhur nga shtëpia, policia ka kenë të shpia të dëmtumve. E gjithë policia ka kenë e gatshme edhe ka ardhë në njërën ma të shpejt. Në banes kanë kenë vetëm dhe plesh. Kanë fëmi jashtë apo? Po, këta kanë fëmi edhe një pa jashtë, ka disa vite. Këta këtë aktualisht jetojnë vetëm, asë një rast nuk kanë pasë. Policia ka nisur hetimin në vendngjarje, ndërsa dyshon se kanë ndodhur për motive grabitjeje.